personnel in the road in the schools. Natürlich ist es so, man muss dann bestätigen. Du hast du am Neue, ich habe eine Lidia-Sin, ich habe eine Diskriminierung, ich habe eine Diskriminierung. Një pjesë studentë jam bashkuar me Forumin Nor Partisë Demokratike, kam protestoj dhe po të shikos ato agorat e studentëve, unë sinqerisht jam impresionuar dhe kam thënë që pavarësisht se Tirana bëri çështë mundu, që të hiqte në çdo vit nga 73 ose një qytet sa kosa, ose pasirisht vënë i dytë për nga emigrimi në botë drejt vendeve perimore, Gjermanisë, Italisë apo Francës. Përshëri katër rinjë të cilët jo e kanë mbajtur apsatër mbite dhe gjatë gjithë, por kanë folur, kanë marrë mikrofonë, kanë komunikuar në publik. Unë kam në studio studentin e juridikut, por një pasisht e antarët forumë të nërë përrejtë nërëtike, Mikela Gjelepi, nëse në nësë. Përshëndetje, falim dojë për të testën. Mikel, ti jesi shtëtë turku arqahirë, pare e vogli me shumë vlerë. Po, duke në vogël në fakt u bëkoshë me në forumin në partijës demokratike. Sepse më kam bërë të gozë dhe atësis. Ato që 16 vjetë që rekrutorë, që të bëjnë? Po, një të gjë ka ndodhë me ne, po fakti që për momentin janë në mazhorantë është me thjesht për ta që të bashkohen forumave të tjera që janë në pushtet. Me që të ne jemi shumë sot dhe të vazhdojmë të mjagoha më shumë. Për shkak se jemi bashkuar për shumë arsye ndryshme, sigurisht që kauza dhe çadra ishte ajo që na bashkoi edhe më shumë, na bëri më të fortë dhe do vazhdojmë të qëndrojmë atje. Kam dhe një studio një studentë tjetër të juridikut, Ana Rame, ju e keni bërë më të bukur, po nga kërkoja po keni në Tiranë, keni bërë më të bukur Tiranë apo më interesant? Në fakt, nuk e besoj se i takon të flasim për bukurinë, po i kemi dhënë shumë gjëra dhe besoj këto janë zyrtësia dhe gjithë elementet e tjerë që e karakterizojnë një njeri. Ndaj, besoj si e kemi dhënë shumë Tiranë. Përse beson të juridiku i Artan Hoxhës ose i Alice Ganit, ose të juridiku i shtetërorë? Në fakt, ka qënë preferenca ime par juridiku edhe gjithmonë e kam dëshiruar si degë edhe mendoj se i ofron studentëve shumë oportunitete edhe duke qënë se është një degë ku mundësit janë shumëta, profesorët janë jashtëzakonisht përgatitur edhe kjo nga bën edhe ne që të ndjehemi më atraktiv, të ndjehemi më afër degën edhe të ndjehemi më mirë. Nuk i ofron atë shpresë për të lënë sipër një kufi. Në fakt, të është e dimshme që shikosh që pjesa më e madhe e trinjve dita ditës po largon nga Shqipëria dhe është një ndër problematikat kryesore që pavarësisht se unë mund të flas edhe si antare e Partisë Demokratike, po nëse shikon nga një këndvështrim edhe më i gjerë, pavarësisht kësaj, njerëzit po largon sepse këtu nuk ka shpresë, pamundësia është rritur, njerëzit përballen me kushte të vështira jetese, po si të thot një shprehje e pavërtet apo shumë si qënje e pavërtet në momentin kur nga gjithë palët nuk pritet që e vërtet a thuat. Por ne ndodhim në pozita tila ku kemi një opozit fort, që për bëm balë kësaj lufte edhe që ka të rinjë, ka të reja, ka antarë nga gjithë grupë mosha që po përpichen dita ditës për balën me situatën, pavarësisht se është e vështirë, sepse kemi të bëjmë me një qeveri që ka shtrirë tentakulat e saj në të gjitha institucionet, si në arsim, në të gjitha fushat e tjera, edhe është e vështirë të kesh trinj që kanë dëshirë. Mon ka rastisur shpesh herë të përballem edhe në fakultetin tim me miqt mi ku i kam ftuar të vinë, të shikojnë njërë, se si është situata, më pas të zgjedhin nëse kanë dëshirë të bëhen pjesë e Partisë Demokratike ose jo. Dhe nuk jam ndjerë mirë në momentin kur prej tyre kam marrë përgjigje të natyrës që kemi frikë bashkohemi, jo po si do të dukemi në sytë e pedagogëve, a do të na vlerësojnë ata në mënyrë objektive, dhe kjo ka pasur një impakt jashtëzakonisht të madh, duke ditur se forcat e tjera politike cilat janë pushtet, pa dyshim, tjeshtë në pushtet do të thotë të kesh një fat më të mirë dhe kjo të bën tjeshtë më i privilegjuar, por pavarësisht kësaj ne po luftojmë dhe po përpiqemi dita ditës shumë, ne deri sot kemi 80 kosur ditë që jemi aty në çadër, është krijuar si institucion më vete dhe na jep forcë, na jep besim edhe besojmë se pavarësisht se rruga është e vështirë, absolutisht nuk është e lehtë t'ia dalësh në një vend që është i zaptuar nga njerëz pa drejtë, nga kriminalë, nga njerëz që po përfitojnë dita ditës prej nesh, po jam optimist edhe besoj se do ja dalim. Nuk e kishte menduar Mikela, ti vjen nga Kuçova, nga një qytet të cilën gjithë qytetarët e perceptojnë si bastion të sëmatës, pastaj atë ka ushtonur këmpytë në Seria,
u shtimponuar me këtër bashkije në format të tjera. Si ke kuptuar? Në fakt, është drejtë e gjithë në fillim të pyesin që si ka mundësi një demokrate në Kosovë dhe biten në momentin që unë flas për origjinë. Është vërtet që atje e ka zaptuar stilës së ia ashtu dhe Partia Socialiste. Por duhet guxim ndonjëherë. Duhet që të dalësh kundra. Të dalësh kundra nuk është e lehtë, por shija që është e mundur. Është e mundur dhe jam shumë e lumtur në fakt që kam gjetur mbështetje që të dal kundra, jo kundra socialistëve, po kundra këtyre personave që e kanë zaptuar disi vendin ton dhe nuk kërkojnë që nuk na japin mundësinë që ne të flasim. Këtu është dhe problemi që se kemi demokraci apo jo, sepse vendi jam po kthehet në një diktaturë. Po kthehet në një diktaturë që në momentin mund të flas për vendin tim ku vota nuk numërohet, sepse nuk ka mundësi që në kaq vite tranzicioni kur Partia Demokratike mos ta marrë Kosovën. E njëjta gjë ndodhet me Shqipërinë. Sepse me zgjedhjeve në demokraci dhe në diktaturë ka një ndryshim shumë të madh. Në demokraci fitoria njihet pas votimit, ama në diktaturë ajo që po ndodh sot me ne, është fitoria njihet para se të bëhet votimi, çka do të thotë që votimi është i parëndësishëm. Dhe shpesh më të pesin që nuk ke frikë që rinë në çadër, që do ndodh me ty në familjen, në fakt është përgjigja jo. Nuk ka frikë. Po, jam shumë e sigur dhe shumë në momentin që jam futur kësaj rrugë, jam e sigur dhe isha te për e bindur që të përbalesha me shumë sfida. Që dhe për fakultetin si Ana e përmëndi që nuk është të vështirë që ndërkosh ata në mazhorancë ti të flasësh për opozitën, ti është kundra pedagogëve, kundra gjithve, kundra pushtetit, por që me një besim të madh që në rinja mund të adalje. Po, në fakultet në eksis për hirë që në artisë e kanë, të artanë rogjës, nuk ka vetëm gjakjera të vjetra si Aurel Anastasi, ka dhe njësë të mërkullusëm, si e këtë në ndasi, apo pësumë pedagogë të cilë, nuk e të cilë. Shumë e vërtet. Ana. Pa shumë e vërtet, ja së akunisht e vërtet, edhe jam abidur sepse kam gjetur edhe mbrotësie dhe ka qenë një mikpritje nga natyre, po... Dëgrat ndalësha diku në fakt, përsa përket të rinve që është në fakt jo, nuk të vjen mirë në momentin kur prej tyre dëgjon shpesh herë që të fa në afroni ju nëse i bashkohemi Partisë Demokratike, po duke qënë se dhejë se dhejë më sot... Si po ti, Florida Krepaci, ose ajta janë në tëmë me djecë të pjete të parë, që jeshtë të me djecë, këta që jeshtë të djecë, janë kandidatë për deputete, janë të dy kanë tiranë dhe bërë deputete. Ndësa ti shiko, që në sajtë njështë në fletë, që në si shiko njërë, në shiko kërë ndryshe. Si në fakt, unë e gjykoj që në moshën që kemi kontributin tonë, ne po përpi që një ka japim dita ditës, edhe pa dyshim e jemi vetëm 20 vjetë, edhe nuk e besoj se kemi akoma formimin e durë për të bërë progres edhe për të kaluar në një stad tjetër, sepse politika kërkon shumë edhe ka pengesa të panumër të apërtetër për para, po rëndësishmë është tjesht me këmbë në tokë edhe të presë është ardhë në ndëvim formën e saj, ashtu si shumë. Në një kila ka të hapsirë modeleve si Elisa Spiropalli, modeleve të tjera, Mikela, modeli si kjo punë në madhe e se ishtë që nuk hapë do Facebook-un, e ke provuar të hapë Facebook-un, të dalin ato flamur të kuqë, në dela e kuqëa, që do të kështë zili dhe e veri për të shikonë, për të shikonë në Facebook-un. Shumë e drejtë kështë thoni ju, dhe du të pranojmë që LSI apo zaton pjesën më të madhe të të rinjve. Është të dhimë që në fakt që amirat të rinjë bashkojnë me LSI-in, por ju për faktin se ata kanë ideale të njëta apo besojnë të LSI-ja. Është fakt tjetër që një ri për shumë LSI-ja jo shumë letë me një javë në jalë. Po që ne në forum rinor Partisë Demokratike nuk e kemi këta. Nuk e ka parim e tjera, në një masë atët, pa u diplomuar në vesë në institucione, kër jesë studente do të lojës këtë rojës si aktiviste, si antare forum të rinor? Po, ndërsa LSI-ja shumë thjesht një ri mund të joshë dhe me një vënd pune për prindrin e ti. Unë flasë për Kosovën që, po sigurisht, Kosova është mjaft e varfër. Dhe normalisht një shumë mirë miqtë e mi të cilët janë bashkuar LSI-s, vetëm për faktin që një prind i tyre mund të futet në punë. Padoshim, është pozitive kur ka qëndrime eklektike, se normalisht nuk mund të pretendojmë që gjithë trinë të bashkohen Partisë Demokratike, sepse jo më kotë kemi pluralizm politike dhe egzistojnë forcat ndryshme politike, por shumë për i tyre mund të rrhiqen edhe nga favoret që ata mund të ofrojnë. Dhe ne jemi këtu për të thonë gjithë trinëve se këto favore mund t'jenë sot për nesër, po asë njërë nuk janë gjyre standarte dhe cila do t'kenë një evolim të nëteshëm, sepse njërzit që të rrhiqen në këto form janë sot për nesër, por nuk mund të premtojnë që ndryshë më rritë nëteshme, nuk mund të premtojnë që këta njërës do t'jenë edhe aty, sepse që një njëri t'jetë
i qëndrueshëm stoik, ai duhet në rast të parë të ketë besim tek forca politike që vendos ti bashkohet, edhe ti bashkohet asaj papritur që nesër pas nesër të ketë një interes ose të marrë një benefit në këmbim. Më kemë në kamerë e në të qatitur, ata ka shumë të thjeshtë. Në anë zonë më ka putë ka përsenë në Zotin Asit Naqë, më ka putë dhe Zotin Blendi Klosë, gjithë tjerë. Ato, atyre në Kuqovë u jep një bluzë të lësëris, ata e veshin dhe ishin zë për bluzë. A i kështë të bërë një bluzë në kim se kanë leka. Kanë leka. Dhe të adishtë se në më të vrave në Kuqovë janë për demokratë. Dhe përsëri ata rritën, si e shpegonë këtë lojë frime? Ne e thamë dhe më parë që Kuqova është tukaj shumë tradicionalisht, që ka do të thoshë që prindri gjatë gjithë kohës të kanë imponuar këtë pjesën e socialistëve. Që ka do të thoshë që nëse rritësh në një familje të tjerë... Ku ka rabuar Partia Demokratike, Forumi Norisaj, prindri e antarëve të saj, se ka... Duhet bërë kjo, duhet parë dhe duhet cilluar nga jutërinë. Po, po du të dim që në që se kjo ka shumë prikohë, është forca me madhe politike në Kuqovë, do të thotë që shumica atyre ka shumë në punë, dhe ka tërhiqë që thunë dhe më shumë në shumë njerës. Ska do të thotë që pakic kemi ngellu në të Partisë Demokratike, dhe që do të thotë që në që se në ishë në dikur pakic do vazhdojmë të jemi të tilë. Por me gjitha të unë me bindje të plotë, ju them që gjithë shka po ndrëshan. Në qa ka më shumë në qadër, Ana? Da në këto 35 ditë, me ju të rinjë, sepse unë kam marë shumë të rinjë. Pasdoj se gjithë të rinjë e Partisë Demokratike, ne këna ishë në studio, sepse duha që edhe të promovojë, po edhe për të thënë, që ka dhe një mënyrë për të dhënë diçka për të qëfëshin. Në fakt, është e pa mundur shpesherë të besot se 8 vjetë e ca ditë mund të bëjë njeri unë që të lodhet edhe të mbas shpresën, po unë kam vënë re që dita ditës shpresa mes nesh po rritet, edhe ka shumë të rinjë në besot që po bashkohen, edhe kam dëshirë që të jem pjesë e Partisë Demokratike, sepse po ofron mundësi. Po ofron mundësi që në basi dheri tani nuk i kishtë asnjë njeri, duke rritur në këto mënyrë edhe vetbesimin e trinjve, sepse trinjë këto kërkojnë. Të ecin për para, të promovohen, edhe Partia Demokratike po jep këto mundësi. Mundësi reale që asnjë forcë tjetër politike nuk e ka dhënë deri më sot. Kemi LSI-n që po afron trinjt, por që nesër pas nesër këta trinë nuk janë të qëndruar shumë të tërë. Shumë asa, nuk ishtë një bindje e thejrë dhe asa. Edhe, në fakt, dëra tjepja një përgjigje pëtjes që i drejtuat Mikelës pak më përpara për punën e bluzave. Unë jam e bindur që pjesa më e madhe atyre trinëve nuk kanë vepruar në këtë mënyrë sepse kanë qënë të kornizuar të besimi që kishën të kë LSI-a, po jam e bindur se kjo ka qënë më shumë një forcë brëndshme rinore thjesht për të provuar ditë kase. Një aventur. Një aventur, pa dyshim sepse LSI-a është aventur. Udhëtim. Unë kështu do të konsideroja si forcë politike. Nuk është forcë politike, pa dyshim që është një ndër forcat më të mëdha dhe që po rritën, po... Parësisht kësaj nuk mund themi që janë në nivellet që ne jemi. Është akoma natura që po lëvizë në gjindur që këta të rinë shumë shpejt dhe në bashkohen. Kur ishte pisa e qadrë të 13 maj protesta më e madhe, parësisht se u bë ai debati 6.000 apo 700.000, ai është e parëndësishme, unë isha shumë e lumtur që nga Kuqova për herë të parë ishin shumë të rinë që po na bashkoheshin. Dhe aty në vërtet na u bë zemra mal kur shihnim shumë të rinë, që ndërkohë që kryeministri me urdhëri ka dërguar ekskursion dhe ishte pjesa do të bëja një ndërhyrje te kjo pjesë sepse atë ditë teksa po vija rrugës për tek protesta, shikoja shumë njerëz që po vinin nga rrethet me autobuse dhe me mjete ndryshme dhe po ndalonin policia. Pse po ndalonin? Që t'ju pengonin atyre të vinin edhe t'na bashkoshin, edhe nëse është diskutuar shumë për pjesën e boshloqeve ose të atyre fotove cilat janë bërë në momente kur ne ose kemi qënë për para se t'filloj protesta ose pas larimi, pjesa më ma dhe njërës dhe s'postoshim për shka këtë vapës, djeli, bënd vetëm, po ata kanë pjarin, kjo është rëndësishme, që ata ka një fasad jashtë zakonisht të mirë, fasada, ata din të shesin, din të shesin, edhe ujnë din të shesin për diçka shumë të shtrend. Po dhe kjo nuk është diçka pozitore. Edhe duhet për përpiqemi dina ditës ka pas hapi që të kalon të pas. Si kështë përtuar nga i të ndimi i kanabisit, që erë italianë në vitet 30 në Kuqovë, me koqesonë në bëllë në ato vreshtat të mërkullusme. Në rusë që nuk e gjithë të do në botë, u linë të produan femë në tlagu, ishte femë më magjike, me gjërësia me që, sot ato janë gjitha kanabis, se Berat ishte një bastion në nuk datë kanabis.
Po, kjo sigurisht lidhet me pjesën që ne e përmendëm që është ekstremi majt. Çka do të thotë që çdo kush do të mbështesë. Vetë policia ishte. Vetë deputetët e Partisë Socialiste dikur janë shprehur se në Kuçov mjafton që të lëmë xhaketën tonë në zyrë dhe do na votojnë sërish. Ju dua të ju po them ju. Ora që bashkin filon që ishte nga Gjorgata. Ka as pak lidhje me Kuçovën dhe ne votuam. Dhe kjo është pjesa e kanabis si pastaj që mund ta mbjellin kudo në Kuçov dhe sërish në do i votojnë. Po kjo ndodh për shtresën e kaluar ose për një moshë më të thyrë, sepse janë sigurt që rinia do e shën mbi këtë mur që ata kanë krijuar në Kuçov. Murin me të cilin e kanë rrethuar dhe nuk kanë lejuar që ne të flasim, në zëri jonë të dëgjohet, por jo për shumë kohë. Ana, ti e një nga ato studentët që ke prekur më shumë dhe Mikela nuk e vendosur në ligjin e arsimit, si u duket? Sepse në fakt në momentin që maturantët janë ballafaquar me një situatë të tillë, s'ka qenë as pak e kënaqshme, sepse ata nuk kanë marrë informacionin e duhur në radhë të parë. Ligji ndryshoi, por ata nuk po merrnin informacionin e duhur. Dhe në momentin kur nuk ka informacion, ata nuk kishin se si të kenë dijeni se si të veprojnë. Dhe shumë të rinj që edhe ne ju jemi bashkuar padyshim, nuk kanë protestuar sepse të drejtat e tyre u janë shkelur. Ata nuk kanë arritur të gjejnë një fakultet, pavarësisht se mund të kenë studuar shumë, mund të kenë rezultatet e larta, dhe kjo i ka vënë në vështirësi. Po, vështirësia tjetër është në momentin kur po mbyllen edhe fakultetet private, sepse ata po ndodhen në udhkryqje, nuk kanë se ku të zgjedhin. Pastaj të marrim edhe elementin tjetër që pjesa më e madhe e prindërve janë të papunë, ku edhe tarifat janë jashtëzakonisht të larta, dhe si mundet një njeri të paguaj tarifat e fakultetit për post librave që duhet blejë, që pa dyshim janë të kushtueshme, që ai të bëhet nesër pas nesër dikush që të jetë më i zhvilluar, është absolutisht e vështirë, sepse prindrit po përballen me vështirësi në një realitet ku ata janë të papunë. Dhe Basha shpeshherë e ka thënë edhe për mundësitë që ai do të ofronte nëse do të vijë në krye të vendit, që edhe të rinjve sa po të përfundojnë fakultetin, do t'ju jepet një mundësi, sepse ne jemi mësuar që me iden tash jo në këto moment sa jemi fakultet, se nesër pas nesër nuk i djetë se qëfar ndove dhe me qëfar do përbalemi, se ne po shikojmë të rinjë që kanë baruar fakultetin me rezultatet shkullqyre dhe sërish ata nuk kanë gjetur nuk kanë gjetur një mundësi. Po përish të vërtet, Zbasha, ku ishte këtë arbashkije, një qimë studentë të qëllem të i morin punë, dhe që kimë baruar me rezultatet shumë mirë. Si pra shikon në ditë në vijimin, vendosur që do të rini nëse Rama nuk në shëndat në zgjedhjeve? Unë jam shumë e sigur që kryeministri jonë do reagoj shumë shpejt, do këthjelohet dhe do pranoj atë që fa ne kërkojmë. Në qatër sigurisht që do vazhdojnë të rinë, po sepse deri dje punon të në pjesën e vetingu dhe tani synon në pjesën që është caktuar data 18 qershor për votimin dhe ajo duhet. Dhe në shohë se në 18 qershor jam e sigurt që nuk do të ndodhin zgjedhje, po zoti Basha e ka thënë shumë qartë që ne nuk futemi në zgjedhje, dhe zgjedhje pa opozitë nuk ka dhe nuk do të ketë. Sepse i vjesh atëherë demokracia është dukur, dhe neve drejt kësaj po shkojmë, drejt zhdukjes e demokracisë. Dhe nëse do të kishte, do të kishte votim, por jo zgjedhje. Sepse zgjedhje do të thotë që ne vetë ta zgjedhim, ndërsa votim është tjetër gjë që të shkosh atje të hedhësh fletën dhe në fakt nuk je i sigurt nëse vota jote do të numërohet apo do të shkohet. Dhe kjo është e sigurt. I kam ndjekur ngjarjet e fundit me interes të madh dhe kam parë që situata po derivon çdo ditë në ngjarje të pakuptueshme. Në një hap shkurtër kohor ngjarjet ndryshojnë dhe nuk kuptohet se çfarë do të ndodhë. Edhe se cila do të jetë ardhmja e Shqipërisë, ardhmja e opozitës, edhe ardhmja e mazhorancës, që padyshim është vënë në rrezik kohët e fundit. Dhe është realisht e pakuptueshme, por ne shpresojmë më të mirën edhe shpresojmë që thirrjet tona të dëgjohen, sepse nuk janë thirrjet e një partie, por janë thirrjet e popullit, që dita ditës po i bashkohet kësaj force partiake dhe po vendos që ne duhet të ecim përpara. Është një lëvizje dhe një lëvizje pa dyshim duhet të ketë sukses. Sukses. Më thot dikush, a mendojnë zonjë ushat se studentët në vend të organizimit dhe krimit të një shoqëre të fuqishme studentore, e cila të shkulli dhe në politikës, janë këtyre në leva partije. A i gjithmonë ka parësysh që ato të kalesejusë dhe... Përmën një fakt shumë interesant që do të me korrik do bashkohet formë i nërë Partisë Socialiste me të lërë isë në jarë.
Absolutisht jo. Ne vetë përmendëm që jale i përket parazitëve që i bashkohen forumit të LSEV-it, sepse ne të tjerë konsiderojmë, nëse një njeri bashkohet thjesht për disa pushime, atëherë nuk mund të quhet një njeri i cili ngres zërin për atë që ka ndodhur në vendin e tij. Është shumë e thjeshtë ne të bashkohemi me ata, nuk ka as pak vështirësi për ne, por që duam që Shqipëria të bëhet. Në fakt pranë, me që Ana përmendi zotë atë. Vetëm në Shqipëri ka shkolla publike me para, që kushton sa pagesa universitetet private. Si shpjegoni, e keni diskutuar thot në ato agora në çad? Në fakt shpesh nuk e di, nuk kam një informacion shumë shumë të saktë për vendet e tjera, por pavarësisht kësaj, duhet që gjithmonë tarifat të jenë në një nivel, duhet të jenë në nivelin e duhur, edhe publiku, shtat, privat. Duhet të jenë edhe nivelin e duhur me të ardhurat që kanë prindrit, sepse nuk mund të jetë një tarif fakulteti e barazgjeshme me të ardhurat e ose me rrogën e njërit nga prindërit. Shpeshherë këtu tek ne mungojnë edhe kartat studentore, ku ne nuk kemi mundësi për shembull që përmes kartës studentore të blejmë produktet që ne të kursejmë diçka dhe të kemi mundësi, po ne kemi edhe libra të cilat janë edhe pa çmimin pas ku i vendosin sipas preferencave tyre. Gjithsesi unë nuk dua të flas për këtë pjesë sepse nuk jemi këtu sot për diskutuar për gjërat që nuk na takojnë ne, po është vërtet situata problematike dhe duke përballur me një situatë të tillë ne kërkojmë drejta, pa dyshim, ne kërkojmë që tarifat të ulen, sepse është një ndër elementet kryesor që të gjithëve të jepen mundësit barabarta, që gjithë kënë mundësit shkollohen, edhe ata cilët vinë nga fshatrat thella dhe përshka këtë gjendjes ekonomike, mund të jenë jashtëzakonisht të zgjuar edhe të kenë kapacitete, po nuk kanë të ardhurat edhe nga kjo privohen, fatkesisht. Besoj se kjo është përfundimi që zoti Rama jep mesazhin për ne, që nuk do të rinë të arsimuar në Shqipëri. Dhe për më tepër ne të Fakultetit të Drejtësisë, sigurisht që ai ka frikë studentët e Fakultetit të Drejtësisë sepse ne jemi një ditë ata që do të gjykojnë zoti Rama. Dhe sigurisht që nuk do donte që studentët ekselencë jenë të drejtësisë. Kjo është pjesa e tarifave që rritën, ndërkohë që neve studentët e vitit parë të Fakultetit të Drejtësisë ende nuk na ka dalë tarifa, jemi duke pritur. Tarifa e vitit parë ende nuk ka dalë sepse për arsye që donin që ta ngrinin dhe ende nuk kanë vendosur ata ngrin para zgjedhjeve apo pas zgjedhjeve që mos i prekin studentët që votën tonë ta marrin dhe më vonë ta ngrenin tarifat e fakultetit. Zoti Rama ka frikë ndaj nesh, të sigurt, dhe ndoshta ngulmonte pjesa e shkollave profesionale për vetëm për faktin që mos të ketë sa më shumë të rinj të diplomuar sot. Janë mirë sot ata për çu. Ka një linjë interamerikane për linjë interamerikane si ata prodhuan disa të rinj ekstremistë të madh, të cilët i përdorën deri edhe për saç kryeministë, pastaj shkojnë se këtu panon. Çfarë ndodhi së pari? Në fakt, unë do kisha dëshirë ta përmbyllja me një shprehje. Çdo gjë që nuk përmban arsye edhe mas, pa dyshim nuk mund të qeveriset me arsye. Edhe ne ndodhemi në pozita të tilla ku kemi një mazhorancë që pa dyshim nuk duhet të, nuk jemi ne personat e duhur për ta sulmuar ose për të folur me mles kundër saj, sepse ne jemi të rinjë dhe duhet të jemi optimist, po jemi pozita të tilla ku ata nuk njohin arsye. Nuk njohin masë dhe kanë arritur, nuk po bëjnë dogat diferencë në fillin mes realitetit edhe preferencave, dëshirave tyre me cila tata po përpiqen të bëjnë progres. Po, ne shpesojmë dyra ditës që e ardhme do tjetë më mirë, pavarësisht sa është e vështirë për ta besuar edhe nga vetë ne, sepse trim po largohen, trim nuk kanë mundësi, shpesojmë me gjithë emër që mundësi të jenë më të mëdha edhe të ketë edhe ligje cilat ne do të na mundësojnë që të kemi një arsim më të letë dhe të përballojmë më letë atë. Edhe për mes tarifave edhe gjithë mundësive tjera. Dhe gjithë gjithmonë një student është i varur nga mundësit financiare të prindërit. Pa dyshim. Do të thoya që ajo çka po na kërkon qeveria sot është të ketë një opozitë inekzistente në parlament. Çka do të thotë që të mbizotërojë dhunë ashtu si në kohën e diktaturës dhe do të thotë që fjala jonë të mos qohet më, sepse kjo do të thotë jetë një opozitë inekzistente, do të thotë që mos të ketë kundërshtarë. Do të thotë që do të provojnë bojagjiu me shaka. Do të thotë që por kjo është e pamundur dhe zoti Rama e di shumë mirë. Kjo është thjesht të shpjegohet tani që po vazhdon me pjesën e çadrës.
Thirrja ime në fund do të shkonte vetëm drejt të rinjve, që të na bashkohen, ta mposhtin frikën, nëse unë mposhta duke ardhur nga Kuçoja, një vend socialist, jam e sigurt që pjesa tjetër do ta ketë shumë herë më të lehtë për të na bashkuar. Duke qenë se fitoria jonë është shumë e afërt, fitoria ka zonë të drejtë, jam e sigurt që do na bashkohen edhe më shumë. Që dia kemi fituar, është që ajo që ana vajtë është kushtetuese. Duhet të kemi fakti se lëvizja jonë është krejt paqësorë, sa mund të ketë rinj që kanë fituar. Jo, ne provuam, ne provuam, tek atë. Ne kemi provuar edhe me 18 30 maj, me 13 maj dhe me 18. Shkurt që me gjithmonë vizja ishte vërtet paqësorë dhe shumë e mirë. Po vetë vetë. Ta dyshim. Është vërtet. Ju falënderit. Ka ndonjë gjë tjetër? Jo, sigurisht. Ju ke lëkë ndonjë gjë tjetër? Jo, sigurisht pjesa më e madhe ishte pjesa e thirrjes për bashkim kombëtar dhe bashkim popullor shineve, po e bën për kaq shumë ditë, jam e sigurt se do vazhdoj deri në fitoren. Ju falënderit që kishën studiuar. Faleminderit. Sigurisht ishin me Hana Rama, në studion të fakultetit të drejtësisë, me këtë vajzë që për nga leksiku, për nga fjala, për nga lokopedia, unë e admiroj. Për sukses. Faleminderit. Ishim në studio me Michela Gjolem, me këtë vajzë të pjekur para kohë, me këtë vajzë bytimtare, të cilën unë kam respekt më të madh. Faleminderit. Faleminderit ju pa. Falenderoj të rizikus, ju uroj dhe ju falenderoj për mëndin.